përshëndetje, unë sot kam vendosur të bëj një video prank të dashurës time. Alo, di se erdha. Çfarë bën? Si je? Ka normali, më shumë se erdha. Çfarë bën si? Pse ne ta qatë se mora dhe shë? Tre dit? Si, kisha shumë kohë bavajt dhe shë, më si apëtar. Tre dit për gjaj shumë? Që e bëne? Ke që ja, për dalë që me bëhë. Që ke bëti? Në të një goj. Si të të popullë për në shajnë. Po, pra? Ku dhe shkajnë? Dhe të bu për sot, se tip se kam vesh gjupë, ja. Po, pra, dhe të shirë të mitë. Ku të kështë shirë të më thonë të mitë, edhe ijim. Se ka qimë njërë, sot ka që si alë shumë. Po pëse s'kam qenë gjithmonë i si e shumë? S'ma ke lënë gjithmonë mu zhejt e ndore. Ok, pra, ku ke të shirë ti me i dhe i gjim? Në fund bot. Qa ka, pojtë? Kena gjë për në tregu. Nuk kam me gjë për në tregu. Normalisht në unisëm për diçka dhe po i kim, ati vëllë ami. Qa du të me tregu tjetër, në më thonë? Qa ke bo këto dy ditë? Se kam bo në e gjë, thjesht kam dalë me shokët. Nuk ose kam bo në e gjë. Që di se qatë, më thonë, më zhiti. E me që Rama Bejti që sëra fare, dje pëse s'ma nga për telefoni? Mbrëm? Mbrëm, pëse s'ma nga për telefoni? Kam që një zonë për një stava, po, ka një problem. I sër me shok, dhe ishe në party. Po në party, ishte edhe mos mund atjem gjudë, me thonë, edhe... E pëse po të meret goja? Po nuk ka arsye pse po merr goja. Goja merret edhe pse jam të rrezikshëm, më thon sot jam me pak gjumë, ta tregova arsyen se ai ishan parti tjetër, më thon. Sot i bie. Normalisht, edhe s'mund të jem të rrezikshëm, po shtar gjumë që rrobet marr ty apo ja. Ai la me dal sot. A u nisën për çfarë? Pse nuk mërzitesh? Çfarë problemi ka, jesh po kuptoj? Çfarë ndodhi? Po të pys, ta dish e para punës, ta dish se është era fundit që më shikon sot, edhe po të pys për herë të fundit, që është kjo këtu, a kina që për në tregu? Për kë po fletë, që të marrë vesh? Qa së po të marrë vesh, ore? E për kë po fletë, pytë, ore? Unë duhet ta themor! Qa është kjo gjëja këtu po them? Për da shikoj, se për këtë që është kjo gjëja. Ushtë. Ha. Se di, ndoshta pa kam bërë me qëllim që të zjemi në 12 ditë, më kuptoj, kam shenë në gjumë, se jam gredë në thonë, më kuptoj. Kja gjumë vetën që du thamë mërë qysh më kush me qëllim, a ishe me shok ti me qëllim, thot. Qa është mërë pëpëthem, qa është kjo që? Se kam i den. Kushe ka po pëpëthem, se kam i den? Se kam i den, vjen kje se kam i den. Kude ik? Ku pëshkon? Ku pëshkon zemër? Ishtë thjesht i dishka që më kam bërë të më thonë për me prish mardhenë tonë, ku di gjohën kush më ka puthë, se mërvesh, së përdu pëtej.
Po çan? Afro, afro, afro. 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 Afro, afro.